E kesha e ka një, kështu janë emërtuar fletushkat që Partia Demokratike ka nisur të shpërndajnë në të gjithë Tiranën për të thirrur qytetarët që të marrin pjesë në protestën e 7 tetorit në kryeqytet. Drejtuesit demokrat premtojnë se tubimi këtë herë do të jetë ndryshe nga të mëparshmit. Fillimisht qytetarët që do të vinë nga e gjithë Shqipëria do të mblidhen në qendër të Tiranës përballë kryeministrisë dhe më pas do të shpërndahen në disa lokacione të ndryshme të kryeqytetit. Do të jenë të paktën 5 nye kyçe të Tiranës, të cilat protestuesit do të tentojnë që t'i bllokojnë. Protesta pritet të nisë prej orës 18:00 dhe edhe pse nuk ka një orar të përcaktuar, planifikohet që të zgjasë të paktën 3 orë. Për një protestë të tillë, edhe masat e policisë së shtetit do të jenë të shumta, me rreth 1000 efektiv që do të angazhohen në terren, duke nisur nga policia e rendit, forcat e ndryhyrjes së shpejtë dhe RENEA. Shtuar këtyre edhe efektiv civil të cilët do të jenë në çdo vatër të protestës.